lojë normal që ka se e kalojmë orarin 8 orarsh, punojmë ma shumë se 8 orë, ka raste që punojmë 16 orë punë, lojë ka, po fitesa është mjaftueshëm. Mja dalë me sukses. Për të lajë makinë, edhe na që kena eksperiencë, paktën duhen i gjysësoret, që të dalin klienti i kënaqshëm. Unë gjithmonë i gjysësoret e marr i makinë për ta nxjerrë klientin shumë të kënaqshëm, pa gabime, pa defekte. Baj çdo lloj pune më vjen në dorë, kam punuar punë tjera, po kjo është puna që mu më tërhek ma shumë. Kjo është punë që unë jam mësu me këtë punë e do ta mbyll karrierën me këtë punë. Maj familjen, kemi 3 kalamaj, ecim përpara mirë, nuk është biznes i keq, është biznes se ty të takon me fitu diçka, mjaftueshëm për me majti familje, me kriju familje. Vetëm loja, mrapa ka loje se nuk ka pushime, kjo gja është i fije, kështu pak stresi mrapa, jo që deli makinë keq, jo se deli makinë mirë, po duhet t'je shumë i kujdesshëm për makina. Mi fjalë, masi e pava se s'kisha me kenë me punu, nuk ka punëtor që punojnë ma për lavazhe, atëherë e mora bashkësorte me vete, përsi si për me m'nimu, mi fjalë, me mu bakra. 50. Po, 50, po tash bashkësorte ja ka marrë dorën mirë, çdo gja biles gruja është i diçka se dora grus ka diçka ma tepër se i mashkull me këtë punë. Fillim jam me të vërtetën e kanë mi sy tjetër, po mas se Lezhë është shumë qytet i vogël, edhe tashi çdo gjë është diçka që ja dorëzojnë qelsat, flasin vetë me ta, se dikur e kishin shumë problem, po tashi e njohin gjithë. Unë kam 5 vjetë që kam nis lavazhin. Burri nuk ishte punëtor, kishte nevojë, vështirë fillim ishte pak për mua, po me kalimin e kohës u mësova. Lodhjen ndje boll, po nga gjendja ekonomike që jena, jam du të me bë patjetër. Fillim e kam pas pak të vështirë, me sy tjetër, po me kalimin e kohës jam mësu me mua, edhe mësojmë bravo të qoftë që ndihmon burrin, mos e ke për turp, se puna nuk është turp, edhe shumë e kënaqur jam, edhe nuk e kam për turp që të punoj me burrin, edhe çfarëdo që të flasin tjetër mu nuk më intereson.